Nusja është budalic, ndërsa burri është I lig. Budalaku e mposhtë të ligun, edhe kështu nusja e bin djalin me unda prej prindve, edhe aty fillojnë probleme. Ju lutem anonim. Pershendetje. Jam një 23 vjeqare, jetoj në Europ. Nuk po shkruj për ndonjë problem personal, por për një problem që po shkatron raportet e prindve me djemt e tyre. Por edhe raportet e çifteve. Andaj me një fjalë, po shkatrohet lumturia familjare. Qysh kur isha e vogël, ky problem më ka shqetësu. Kur ndëgjoja biseda rreth këtyre problemeve, jam mundu me kuptu realitetin. Një dit isha në një dasem, edhe ndëgjoja femrat kur thonin. Ajo unda prej vjerrive, asaj ju ka nda djali I hastretit. Inshallah martona me një burr që nuk I ka prind gjallë, se nuk muj me jetu me vjerrive. E shumë fjalë të tila. Besomni kur ika në shpi, mendja mbeti veç aty. Filova një dialog me nanën, I thash, gjithë ditën e ndëgjova vetëm këtë bisedë. Unë gjithmonë kam ëndru që fëmia e mi me urrit në prezencën e gjyshërve. Kënaqësia më e madhe edhe e paharrueshme për fëmijën është momentet kur gjyshërit I tregojnë histori të vjetra, luajnë me ta, e shëtitin me ta. I thash nanës, çka më ba unë nëse më bjen një vjehër e poshtër. Do të vdes edhe nuk do të haroj kur përgjigjen e nanës. Më tha, vjehër të keqe ose të poshtër nuk ka, çdo nan qysh kur e lind djalin, ajo dëshirën e vetme e ka lumturinë e djalit. Por problemi është tjetër kun. Më tha, janë tre lloje çiftesh. Numër 1. Nusja është budallic, ndërsa burri është I lig. Budallaku e mposhtë të ligun, edhe kështu nusja e bin djalin me unda prej prindve, edhe aty fillojnë problemet. Numër 2. Nusja është budallic, ndërsa burri është tamon burr. Në këtë rast burri është evlat halal, ai do të arrijë ta bindë nusën e vetë se për asnjë femër në botë nuk ja u kthen shpinën e prindve. Edhe tani nusja ka dy zgjidhje, nëse e don me zemër burrin ajo bëhet e mençur edhe jetojnë të lumtur. Numër 3. Nusja është e mençur ndërsa burri nuk mujna me ditë çfarë është, sepse nusja e mençur nuk ja qet burrit tek qiet. Ajo e don për atë që është. Ja respekton familjen, ja respekton prind dhe jetojnë të lumtur gjithë familja. Kjo është femër halal edhe kjo është tamon femër shqiptare. Andaj çifte shqiptare ku do që jeni, milionat e botës me I pas, ju prap mbetni shqiptar. Në çdo vend të botës që shkoni, ju prap se prap shqiptar jeni. Edhe ju femra që keni prind, dashuria për prindin është e pakrahasueshme, e dini të gjitha. Atë nusën që e ndruat për vllahun tuaj, atë rën që e ndruat për prind tuaj, bëhuni ju ajo nusja. Quna shqiptar ku do që jeni, tisha në vendin tuaj, edhe si kur tishte ajo femra e fundit për sytë e mi, prindve nuk do t'ja ktheja shpinën. Prind janë të pas vendësueshëm. Ju propozoj që ta merrni vetëm si këshill, jo si ofendim. Faleminderit.